Dalimet e thella mes dy kandidatëve u rikthyen në qendrat e vëmendjes të hënën me skena të nxehta dhe energjike, ndërsa republikanët zyrtarisht emëruan ish presidentin Donald Trump si kandidatë tyre për president në Milwaukee. Presidenti më i mirë në historinë e vendit, Donald J. Trump, tha Eric Trump, djali ish presidentit Trump në kuvendin kombëtar të republikanëve. Ndërkohë, presidenti Joe Biden i bëri thirrje amerikanëve që të përmbahen nga retorika ashpër politike pas atentatit tronditës të fundjavës ndaj zotit Trump. Gjatë një interviste dje në kanalin NBC, ai tha se ende e kundërshton retorikën nxitëse dhe të mbrapsht të zotit Trump dhe bazës së mbështetësve të tij. Ai u pyet nëse atentati ndaj zotit Trump do të ndryshonte trajektorin e garës presidenciale. Nuk e di dhe as ju nuk e dini. Por duket se kjo ka zgjitur problemin e fundit politik, paraqitjen e dobët të zotit Biden në debat, që çoi në thirrjet për tërheqjen e tij nga gara për president. Mendoj se Joe Biden ka tekaluar stuhinë e thirrjeve për largimin e tij nga gara për president, por ai duhet të bëjë paraqitje të mira. Zoti Trump në paraqitjen e parë publike pas atentatit u prit me brohoritjen nga mbështetësit e tij në sallën ku po mbahet kuvendi kombëtar i republikanëve me thirrjet luftoni, luftoni, luftoni. Presidenti Biden kritikoi zotin Trump. Look, I'm not the guy that said I want to be a dictator on day 1. Un nuk kam thënë se dua të bëhem diktator që në ditën e parë në detyrë. Nuk kam thënë se nuk do të pranoj rezultatin e zgjedhjeve dhe nuk jam ai që ka thënë se nuk do të pranoj rezultatin e këtyre zgjedhjeve. Dy kandidatët kanë bërë thirrje për unitet pas atentatit ndaj zotit Trump, por analistët thonë se thirrja mund të ketë kuptime të ndryshme për kandidatët. Ata po bëjnë thirrje për unitet, por unë mendoj se dallimet e tyre rreth konceptit të kësaj thirrje janë thelbësore. Mendoj se këtu qëndron problemi. Pra, ata po bëjnë thirrje për këtë, por në fakt kjo mund të jetë një formë maskuar e një mesazhi partijak. It may well be partisanship in disguise. Askush nuk e di se çfarë do të ndodhë tani në këtë garë mes dy kandidatëve të moshuar, të cilët do të konkurrojnë deri në fund të kësaj gare presidenciale rrezikapitëse, të ashpër dhe emocionale.